Specialistët e seksionit të trafikut urban dhe interurban në drejtorinë vendore të policisë Vlorë arrestuan në flagrancë shtetasit MB, 22 vjeç, banues Sarandë, pasi u konstatua në lagje numër 4 duke drejtuar automjetin pa leje drejtimi. AX, 43 vjeç, banues të Vlorë, pasi në fshati Risili duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur, ka dalë nga rruga dhe është dëmtuar. Ky shtetas ndodhet i shtruar në spital jashtë rrezikut për jetën. Po këta specialistë referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi penal për shtetasit PS, 25 vjeç, banues në Fier, pasi u konstatua duke drejtuar automjetin pa leje drejtimi. SA, 20 vjeç, banues në Vlorë, pasi në bulevardin Ismail Qemali duke drejtuar automjetin e tij ka aksidentuar një shtetas 9 vjeçar, i cili mori një mjekim në spital dhe është larguar në banesë. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Delvin referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi penal për shtetasin SI, 72 vjeç, banues të Bamatat, Delvin, pasi është konstatuar duke kryer punime të palishme në pronën e tij në fshatin Bajkaj. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Sarandë referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi penal për shtetasin AI, 52 vjeç, banues në Janjar, pasi ndaj tij ka bërë kallëzim një shtetase banuese në Ninat, e cila pretendon se është kanosur me fjalë dhe se baktit e tij i ka dëmtuar kullotën. Specialistët e seksionit për hetimin e narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Vlorë referuan materiale në prokurori ku nisi procedimi penal për shtetasin AZ, 18 vjeç, banues të Vlorë, pasi që kontrolli fizik ju gjet një sasi e vogël lëndë dyshuar narkotike, kokainë, e cila u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Vlorë referuan materiale në prokurori ku nisi procedimi penal për shtetasit SG, 28 vjeç, banues në Vlorë, pasi në lagje lirim, për motive të dobta, ka dëmtuar me sende të forta xhamin e automjetit në pronësi të shtetasit DL. Gjithashtu, nuk i është bindur urdhit të punojësve të policisë për të ndaluar. FM, 53 vjeç, banues në Vlorë, pasi është konstatuar se ka kryer ndërtim pa leje në banesën e tij. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Sarandë bën ndalimin e shtetasit VQ, 77 vjeç, banues në Sarandë, pasi dyshohet se ka përndjekur dhe ngacmuar seksualisht një vajzë të mitur, e cila gjatë intervistimit në praninë të psikologut ka deklaruar se ngjarja ka ndodhur teksa ajo po lëvizte në këmbë në rrugën Flamurtari. Specialistët e seksionit për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Himar kryen veprimet e para hetimore pasi më datë 4 prill 2026 në orët e para të mëngjesit, shërbimet e urgjencës mjekësore në Sarandë kanë njoftuar se pranë një banese të braktisur në fshatin Ivic është konstatuar pashënjehje të shtetasi HO, 19 vjeç, banues në Menja, Egjipt. Nga këshyrja para praket trupit nuk janë konstatuar shenja dhune. Dyshohet se shtetasi ka ndruar jetë për shkaqe natyrore. Trupi 19 vjeçarit është transportuar në morgun pranë Institutit të Mjekësisë Ligjore në Tiranë për t'u nënshtruar autopsisë mjeko-ligjore. Materialet procedurale i referohen prokurorive kompetente për veprime të mëtejshme.